E pyta gruën, çka bësh be bo me vdekune? A, tha, edhe unë me njerë des, tha. Mo be, se kom di që qa shumë po m'dush. Jo, tha, prej gëzimit se zemra ka me m'plas prej gëzimit. Jipet lokali me qira në Prishtinë, afër Prishtinës në realitet, në Fushë Kosovë, rruga Dardania, dy nivele ka 230 metra katror edhe plus garazha plus, plot sa doni. Me çmim 1500 euro plus për parkim 500 2000 euro. Thirrni, po i mrena me shiku. Shoqe dhe shok, s'kemi bo me reklamu naj parti politike, po lokalin, objektin i cili gjindet në Fushë Kosovë, në fund të rrugës Dardania, i cili ka 230 metra katror këtë nivel dhe një nivel nalt. Plus ka nër këtë parking. Pra, çmimi për të dy nivele është 1500 euro i negociueshëm, bisedoj me pronarin, numrin e telefonit e keni në objekt, pra keramika, ndriçimi, ventilimi është investu e investu. Thirrni, zgjeroni biznesin, se në Zvicër edhe në Gjermani s'ka mo vend, këtë është full. Respekt e çdo të mirë, faleminderit. Bile edhe për karate po bojka, edhe për judo po bojka. Ka nevoj Fushë Kosova me pas një objekt, prandaj mos e leni për asgja. Merrni lokalin, filloni me punu. Merrni lokalin, bjere Zvicrën, Gjermaninë, Amerikën këtu, jo na me shku atje. Çdo të mirë, faleminderit.